E di, bre, babë, e di që dhe ti e ki zor. Na krejt jena veç tu munu me nal Naimin, veç mos me mujt ai me bo diçka, çka nëse shkon edhe ai. Çka bojna na? Ngue babën. Kqyr se një ditë ma kish marrë alltijen e ish dalë, dika. Kallxoj babës kur ta shesh ty shku te veni ku e kam alltijen. E mos ta lo me bo keq. Bëhet na ka shku një djalë, me na shku edhe i dyti. Shka me bo na të shkretit? Unë jum lodh, jum plak. A pe sheh që as s'po muj me punu. As s'po muj me dalë me shku te miki me bo zijaret. As s'po muj me dalë në orë vjet. Naimin tash e kem shtyllën e shpisë. Çka me bo, bab? Qysh me nal? Çka po më thu ti me thonë atij unë? Po ti thuj bre çikë. Thuj mo bre vlo. Mos e baba e lodh. E thuj mërzi. Na des edhe baba. E shka me bo tani na?